Να είναι καναμπίστ. Καναμπίστ γενιού. Αιδηλίου και κτάρι φρίδετ με την παρτσέλα του ή ατκουντό. Παρτσέλα μινίστρες, παρτσέλα μινίστρες, παρτσέλα του κα τρανσπόρτη, του κα μάρ τρανσπόρτη προς Σύπρο. Αψολουτίς πω. Να δύο μία Nëse do ndodhte çudia që Saliu sot nuk do fliste, do flisja unë për Saliun, sepse doja t'i uroja përpara parlamentit dhe përpara popullit shqiptar një arritje që nuk besoj se tjetër figurë e politikës shqiptare do të arrijë ndonjëherë. Futjen në Hollywood. Sali, të përgëzoj që arritet bësh frymëzim edhe për Hollywoodin dhe sugjeroj që atë zyrën avokatis që ke ta vësh në veprim për drejtat e autorit sepse filmi War Dogs qen lufte pa ty nuk do t'ishte krijuar nga Hollywoodi. Duhet gati-gati një kurajo hollywoodiane, që vetëm Saliu duke mungon për dalë tu dhe për të folur si që fletë. Nuk është një çështje që mund ta zgjidhim me debat midis nesh, janë bjell kaq apo janë bjell aq. Është një çështje për cilën e kemi të nevojshme t'i referohemi të tretëve të besueshëm. Ma ha mendja që nuk keni dot kurajo të çoheni këtu dhe të thoni që raportet e Departamentit të Shtetit janë të orkestruara nga karteli i drogës në Shqipëri. Sepse Departamenti i Shtetit thot diçka krejt tjetër nga ajo që thoni ju lidhur me luftën kundër kanabisit. E thot në tre raporte resht, 2013, 2014, 2015. Në 2013-ën, kur kanabisi u mboll nën hyqmin, nën hundët e qeverisë suaj, Departamenti i Shtetit thot prodhimi vendas i marijuanës mbeti i lartë për të tretin vit radhazi. Edhe pse nuk ka vlerësime zyrtare të totalit kultivuar. Në kohën kur në Shqipëri përhapej kanabisi nga Veriu në jug, ju bënit komunikata zyrtare, më dëgjoj me durim se dole këtu me një fotografi herën tjetër, edhe siç dole ashtu mbete. Në vitin 2014, kur qeveria jonë ishte përgjegjëse, çfarë thotë Departamenti i Shtetit për kanabisin? Rritje dramatike e sekuestrimit të lëndëve narkotike dhe arrestimeve. Kjo i atribuohet intensifikimit bashkëpunimit me partnerët rajonal, sidomos me njësitë e vëzhgimit policisë italiane, kombinuar Josefin me një angazhim më të madh nga ana e leadershipit politik dhe autoriteteve ligjzbatuese për të përballur me prodhimin dhe trafikimin e marijuanës, çka çoi në një rritje të aksioneve në rang kombëtar. 2015-ën departamenti thot autoritetet shqiptare kanë shënuar një vazhdimsi mbreslënëse. Flasim për Departamentin e Shtetit Amerikan, që është avangarda botërore e luftës kundër karteleve dhe kundër kultivimit drogës në mbar ruzullin toksor. Ky sukses mund t'i atribuohet bashkëpunimit të vazhdueshëm rajonal me policinë italiane dhe një përkushtimi maksimal nga leadershipi politik. Është e 2015-s. Në kohën tuaj, ju bët publik dhe i vut vullën e një republike autonome, një fenomeni që u quajtë Lazarat. Dhe ndërkohë,
gjithë pjesën tjetër të territorit, ku ushtri vit pas viti, si shto departamenti, 3 vjet radhës i 2013, kultivimi i marijuanës e mbajtët sekret, në komunikata sekretet policisë shtetit. Çka bëri që gjithçka të ishte larg vëmendjes publikut, larg syve të medjave, larg debat. Ishte sekret. Ne goditëm Lazaratin, e rrafshuam për tokë bankën tuaj të para zez, dhe hapëm kutinë e Pandorës. Ne nuk kemi sekrete ndaj shqiptarëve. Ne kemi komunikata policie të përditshme, transparente, për gjithë këtë fenomen si për çdo gjë tjetër. Pse? Për një arsye shumë thjeshtë, jemi ndryshe nga ju. Jemi ndryshe nga ju. Ne nuk shohim deri tek hunda jonë. Ka të dhëna krahasimore për drogën Josefin. Guardia di Finanza raporton shprehimisht gjohë mirë Josefin, një sipërfaqe të kultivuar në 2015 me bim narkotike 8 herë më pak se sa sipërfaqja e vitit 2013. 8 herë më pak. E kuptove? E di që më thënë 8 herë më pak se sa sipërfaqja e vitit 2013, e cila nga Departamenti i Shtetit konsiderohet vazhdimi e 2012-s dhe 2011-s. Dhe pastaj Guardia e Financa raporton që në këtë sipërfaqe 8 herë më pak se sa ajo e vitit 2013 janë shkatruar nga policia e shtetit 99.6% e sipërfaqes, Josefin. 99.6%. Nëse sipërfaqja, thot Guardia e Financa, në 2015 ishte 44 hektarë, e di sa ishte në 2013, e mbjell në kohën kur qeverisnit ju, 323 hektarë. Dhe nëse në 44 hektarë, policia e shtetit shkatroi 99.6%, në 2013, faktikisht, u shkatrua vetëm 7.5%. Vetëm Guardia di Finanza, në dy vite e para të qeverisjes, son, u azgjësuan mbi 46% më shumë bim narkotike krahasuar me të gjitha vitet e qeverisjes Berisha të marra së bashku. Tani, po të them dhe i gjë, ta të gjosh me mëndje. Për pak dit, do dali raporti zyrtar i Guardia di Finanzës. Po t'jap një shifër dhe pastaj të sfidoj, si që sfidoj me fotografin e asaj maturantes, që dole blof. Mba e mund këtë shifrë tjetër, shënohe. Guardia di Finanza do të raportoj që sasia e drogës e kultivuar këtë vit është 10 herë më pak se sa vitin e kaluar. Me ju është e kotë. Ti shef një avion, ati e në fotografi, ka rënë, është të vërtet ka rënë, dëgjon flamurin që thot ishte plot, ku e pa flamurin? Muta diun? Flamurin ku e pa? Se flamurin ishte këtu me ty. Ti ishte plot dhe fillon e tund. Lëre flamurin të tundi flamurin. Nuk të shkon ty tundësh flamurin e flamurin. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, që nuk të falin as për gjëra shumë më të vogla se kaq, të mund të jenë kaq i diferent, Josefin, përballë kësaj kataklizmoje me cilën ju përpiqeni t'ju hidhni trut e gomarit shqiptarëve çdo ditë. Unë nuk e kuptoj si ka mundësi që vazhdojnë dhe besojnë që shqiptarët do budallëcën deri në pikën që vërtet mendojnë që Shqipëria është bërë Kolumbi. Ndërkohë që Departamenti Amerikan i Shtetit ka ngritur udhëheqësa, nuk kanë qenë bashkëpunëtarë të mi, kanë qenë bashkëpunëtarë Saliut, i kanë ngritur nga xhaketa me helikopter dhe i kanë nxjerr jashtë. Kur
vendet e tyre janë kërcënuar nga fenomeni i drogës. Si ka mundësi, është kaq pozitiv në raportet e tij për luftën tonë kundër kanabisit. Si është e mundur kjo? Si ka mundësi që Guardia de Financa jep shifra konkrete ku thot që sipërfaqja e mbjellë në kohën e Saliut ishte 323 hektarë në gjithë Shqipërinë, ndërsa sipërfaqja e mbjellë në vitin 2015 ishte 8 herë më pak, 44 hektarë, Sali. O, Sali, e kupton që këto nuk i themi ne, nuk i them unë, janë shifra të institucionave. E kupton se çfarë absurdi është e gjithë kjo? E pat opinën e sherrës që morën dibër, kurse në 2017 nuk do merë një një. Nuk do merë një një. Po ju them, do merë një mal me opingat sherrës, po vazhdut me këtë histori të ullët, që është një turbi maf për këtë salë, që është një turbi maf për të politikë, që është një turbi maf për një forcë politike, që ishte forca që lindi nga gjiri rinisë,